Mi këthemi studio për bised në politikës, është bashkuar me mua Besar Xhaferi, kryetari i FRPD-s. Mirëmëngjes, faleminderit për kohën, Bes. Mirëmëngjes, Gjoj, shumë faleminderit për ftesën. Unë po e nisë që nga protesta dhe nuk ka kaluar shumë kohë sigurisht, por në sensin e trinomit ku vë përqëndrohet opozita, pra ishte protesta, primaret dhe zgjedhjet. Që do të vimë pas, fillimisht çfarë demonstroi protesta për një pjesë të kritikëve i përngjau një proteste të Lulzim Bashës kur kishte ndoshta edhe pritshmëri të ndryshme. Është braktisur skenari ose filozofia e një proteste dhunshme, do përqendrohet tek numrat PD-ja se u tha që do ketë protesta të tjera. Çfarë do të ndodhë pa kjo shumë? Gjën e parë që tregoj që shtatë korriku nuk ishte një incident, pra kur në shtatë korrik gjithu kritikët u skandalizuan që si ka mundësi Berisha mbledh kaq shumë njerëz në bulevard, kur e mendonin të vdekur politikisht, kësaj radhe u rikonfirmua që pjesa dërmuese e opozitës është në lëvizin opozitare që po ndodh, e cila është pa pazare dhe pa kushte kundër regjimit kriminal të Edi Ramës. Dhe e dyta, kritikët mund t'jenë mërzitur që pse Sali Berisha nuk ra në Grackën apo Kurthin e tyre për të bërë një protest të organizuar të dhunshme. Protestat e dhunshme në gjithë botën janë protestat spontane, nuk janë protestat e organizuara që do mblidhemi në këtë datë, në këtë orë dhe do bëjmë dhundë, do marim kryeministrin, sepse për ndryshe është një linjë shumë e hollë pastaj mes grushit shtetit apo protest legjitime e popullit. Protestat e dhunshme pa tjetër bëhen nga njerëzit, nga populli që del me një emotivitet shumë të lartë dhe mund të ndodhi që kryesisht në Europë ndodhë kur sindikatat dalin dhe protestojnë në mënyrat të dhunshme, apo kur ka ndodhur një dhunë, një vrasje, si shka ndodhur dhe në Shqipëri, në një të riu nga policia si në Athinë, apo dhe nëse do bëhet një padrejtësi shumë e madhe, elektorale, e cila shumë e freskët dhe pastaj opozita ka gjithë legitimitetin që të shkoj dhe të bëhet. Pra për ju, protesta e mbylli qëllimin e se? Që shumë e sukseshme. Partia Demokratike, aleatët e saj dhe Fronti i Shpëtimit treguan që zëri i qytetarëve është shumë i lartë ndaj pakënaqësive dhe ndaj arrogancës dhe abuzimit që bën qeveria për ditë. I shkundi themelet e Partisë Socialiste për arsyen se një pjesë shumë e konsiderueshme në mos masive dhe në shumicë i të protestuesve vinin nga Tirana, kur ndryshe psin shtatë korrik, kur ndryshe nga herët e kaluara që kanë qenë më shumë të organizuar për të qenë një tubim, kësaj radhe qyteti Tiranës po i bashkohet gjithmonë edhe më shumë kauzave të opozitës dhe pikrisht kjo është alarmi kryesor në kampin tjetër që po mundojnë ta sfumojnë të protest. Madje në një panel që isha para ca ditësh e quajtën një mbledhje strukturash të Partisë Demokratike në bulevard. Pra e kaluan nga termi protest në mbledhje strukturash. Batuta ime ishte që nëse Partia Demokratike do kisha i struktura fiton dhe zgjedhjet ballkanike, zgjedhjet e Shqipërisë, por po mundohen në shumë kënde, por megjithatë njerëzit janë shumë të qartë, lëvizja është akoma dhe më e fortë, fryma është akoma dhe më e lartë dhe mbi të gjithë janë shumë të lumtur që ne po fillojmë të bëjmë fushat 180 ditë. Jo një fushat 20-30 ditore, si që kemi pas bërë në mënyrë zyrtare kur KQZ-ja e hapte, por e kemi kuptuar që sfida tona elektorale bëhen me punë dhe bëhen me kohë. Si po punohet për fushatën, për fushatën, para fushatën? Hapi parë është primarja, e cila do identifikoj kandidatët më të zotë, që do krijojnë shtabet më të mira, që do antarësojnë sa më shumë simpatizantë, që do bindin sa më shumë antarë, dhe pa tjetër do dalin politikanët më përbashkus dhe të rrymave të ndryshme brënda një dege. Dhe pas 4 djetorit, apo 11 djetorit për ndonjën që del me balotash, ndizen motorët e fushatës në mënyrë edhe më fort, sepse ata pasajan dhe më legjitim në kandidaturën e tyre, se sa kur dilin në mesnatë, nga zyra e kryetarit. Ndërkohë, procesi i primarëve mund të ketë një kundër efekt
Pra në vend cili bashkim mund cili i nate me së një tjetrit, është marrë parasysh... As pak se pse do jenë 5 muaj kohë për të rekuperuar çdo gjë. Koha ka rekuperuar gjithçka, çdo pak kënaqësi ka sheshuar. Problemi ishte që kur dilte emri në mesnat, në limitet kohore, ti në 30 ditë fushat nuk ishe kur mundësi që të rekuperoje në i pak kënaqësi nga njerëzit e tjerë. Mm-hmm. Jam i bindur që kjo vetëm do e bashkoj dhe do e zgjeroj ekipin e fituesit për të parë me të vërtetë që armiku kryesor është pikrisht kundështari politik, por mbi të gjitha nuk është se do vi nga diçka pa garë. Tani, kur ka garë, ka dhe kontestime. Se është bërë Partia Demokratike e famshëm për këto kontestime, se është vetëm ajo që bën garë. Mm-hmm. Por gara gjithmonë prodhon energji dhe do prodhoj ide të reja. Mm-hmm. Besi unë ndoqa dhe në një panel diskutimi, thatë që për të konsideruar fitore për opozitën në zgjedhjet lokale duhet merren 3 nga 5 qytetet e mëdha, kështu shprehet. Po, unë më shumë i quaj swing states, si në termin amerikan, janë qëndrojnë, janë të lëvizshme dhe pikrisht mbajnë barometrin e ku po shkon politika, se të gjitha kanë bërë Tirana, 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 po dhe unë mendoj Tirana është më rëndësishme nga të gjitha, por du t'i japim shumë rëndësi dhe Lezhës, Durrësit, Elbasanit dhe Korçës. Plus dhe Tirana, pra, janë këto 5 qytete, të cilat do bëhet besoj beteja më e madhe dhe më e ashpër mes kampeve. Dhe ju thoni që me tre fitore në këto pesë shumicën tregon trendin që po kthehet për të shkuar drejt një fitore absolute në zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Besar, mund detyroheni të kandidoni me një logo tjetër siç ndodhi në zgjedhjet e pjesëshme të marsit? Unë mendoj që ka një zgjidhje. Unë mendoj që moralisht ajo s'do ndodhi kurrë. Se për ndrysh atere do ishte de facto dhe de jur një kapje peng e opozitës. Nëse më parë ka qenë dyshimi kapjes peng se mund t'ishte ish kryetari i shitur, kësaj radhe Edi Rama do e bënte në mënyrë zyrtare kapjen peng të opozitës. Pra të procedurës më sakt, të vulës, të logos, etjere. Unë nuk besoj se ajo do ndodhi, nuk besoj se Edi Rama e ka të guxim për ta bërë, sepse pastaj pasojat do jenë shumë të konsiderueshme dhe nuk do jenë më tubime në thonjza, por do jenë aty do të thotë. Ai është drejt legjitime për çdo opozitar pastaj të shkojë dhe të kërkojë drejtën e tij. Ndërkohë përçarja mund të ketë dëm besi pam një fitore se është po themi dhe skaneri fundit i peshës elektorale patën një fitore në Shkodër. Pavarësisht për çarjes dhe 4.000 votave që ishin të djathta po nuk u morën nga një kandidati vetëm, PD arriti fitonte, por mund të jetë problem në shtrirje më të gjerë, pra po bën një gabim opozita në tërsi, se pastaj... 6 marsë me 14 majnë janë dy realitete shumë të ndryshme. Deri në 6 mars, demokratët ishin konfuz se ku qëndronte shumica, sepse Partia Demokratike dështoi që të bënte një gardë brëndshme mes dy rrymave apo kampeve. Kështu që ishte 6 marsi verdikti për të parë se ku shkoi. Pas 6 marsit ne jemi koshien që ka lëvizur një pjesë e konsiderueshme e kampit që nuk votoi Shtëpinë e Lirisë. Pra, në si në Shkodër, si në Durrës, etj. Dakord, besi, unë mendoj që zgjedhjet e përgjithshme patën shumë parti që ishin ujë nga kova e opozitës, po themi dhe Ramën që ka një kovë të vetme, ka pra, po, unë jam shumë dakord, është penalizim shumë i madh, por e përmenda që në fillim të intervistës, është koha për fushat, Gjoj. Ne bënim fushat 30 ditë, nuk kuptonim kë kishim e kë s'kishim. Tani, në 180 ditë, do e dim shumë mirë kësë kemi dhe do ju shkojmë deri në fund për t'i bindur që të vinë me ne. Dhe kjo do bëj atë lloj ndryshimi radikal drejt rezultatit tonë elektoral. Unë jam një djalë i ri që jam marrë me fushat, si shumë të rinë në Partinë Demokratike, dhe nuk na është dhënë mundësia për të bërë fushat. Ka qenë gjithmonë një fushat fasadë. Edhe njerëzit që mund të na kenë dalë kundra në për këto kovat e ndryshme që pikonin, ishin njerëzit nuk u kontaktuan kur nga ne. Unë jam i bindur që një demokrat t'i shkosh
dhe t'i thuash problemet dhe strategjin dhe ta respektosh dhe ta begenisësh, do vi me forcën ton politike. Dhe për këtë arsye do të krijojmë motorin elektoral sa më të gjerë, sa më të madh për të qenë aty për të gjithë, që askush mos thot nuk më erdhi Besarti, apo nuk më erdhi Xhoi, apo nuk më erdhi Filani etj etj. Pra është shumë e rëndësishme. Besi, çfarë mendon për garën e Tiranës? Ka një proces primarësh, por gjithsesi në tërësi analistët politik, por dhe një pjesë e sondazheve flasin për një kundërshtar relativisht fort si Veliaj që po kërkon një mandat të tretë, natyrisht që ka konsoliduar një pjesë të madhe të marrëveshjeve brenda qytetit, raportet, po themi, dhe me aktor të fuqishëm ekonomik. Dhe pikpyetja të gjithëve është a mund të fitojë opozita në këto kushte? Unë kam besim të verbër që opozita ka shanset më të mëdhaja për të fituar. Sepse gjithemi banorët e Tiranës, dalim për ditë, flasim për ditë, e shohim frustrimin dhe zhgënjimin e njerëzve që janë kthyer në një panoj në një qytet që është lavatriçe betoni, banojnë në një qytet që është bërë xhungël betoni, banojnë në një qytet ku fëmijët nuk kanë asnjë shans për të rritur në mënyrë natyrale, normale si gjithë fëmijët në Europë, dhe banojmë në një qytet ku po falimentojmë biznese të ndershme dhe po lulëzojmë biznese kriminale që furnizohen nga pastrimi paras. Tani gjitho frustrim dhe zhgënjim është sfida, a e kthejmë dot ne në kapitalizim drejt forcës tonë politike duke i bindur me platformën e Dur. Dhe kjo do jetë detyra e kandidatit më të fortë që do dalë nga këto primare, që të jetë jo vetëm denoncues, po të jetë ofrues zgjidhjesh të prekshme, të kuptueshme për ta rikthyer Tiranën sadopak një herë në normalitet e më vonë në një ekspansion të një qyteti modern. Tirana, kudo që të ecësh sot, është vetëm tulla. Nëse s'u janë bë fasadat akoma, se janë kaq shumë leje të reja ndërtimi, ndërtohen kaq shpejt dhe nuk banon njëri. Janë të shitura, po nuk banon njëri. Tani ky person që është bërë gogolë, kaq i fuqishëm, 2015-ën i ka fituar me votat e LSI-s zgjedhjet. 2019-ën i ka marrë në tavolinë. Nuk është sprovu asnjëherë në një garë reale. Dhe kësaj radhe duhet hera e parë që do sprovohet në një garë reale dhe do humbi. E qartë, Besi, është një sfidë për PD-n votuesi gri? Patjetër. E kemi dëgjuar shpesh. Patjetër. Votuesi gri për mua ka të njëjtën vlerë si gjithë votuesit, sepse e kanë bërë si votuesi më i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm, duhet të jetë në mozaikun e programit ton, e elektoratit ton, por ne nuk duhet të harrojmë edhe votuesin e djathtë, edhe votuesin e majt, edhe atë gri. Pra programi duhet të jetë gjithë përfshirës për t'ju shërbyer të gjithë qytetarëve të Tiranës, sepse ata që do fitojnë nuk duhet të jenë persekutues, po duhet të jenë përbashkues në shërbimet që do ofrojnë. Ndërkohë votuesit e majt u fol se po themi në zgjedhjet e fundit përgjithshme pati një pjesë që besoi Partisë Demokratike, duhet të ketë një apel edhe për ta, ndoshta të zhgënjurit, i kemi dëgjuar edhe në artikulimet e përfaqësuesve të Partisë Demokratike që e kërkojnë dhe votën e të zhgënjurit nga e majta. Po pa tjetër, ajo shumë e nevojshme për ta kërkuar, po më tepër është apel. Sepse, po të marrësh historinë e Shqipërisë, nga 1924 deri në 1960-ën u luftua klasa e pasunarve, e pronarve, e kulakve, etj. E pas vitit 60 filloi persekutimi vetë të majtëve, edhe gjithë klasës pro Partisë Punës. Kjo ripërsëritet nëse po na ekzekutojnë, po them, jo më me plumb apo me burg, po me emigrim masiv. Njerëzit që nuk duan më këtë forcë politike që përball nuk ka më asnjë vlerë socialiste. Është kthyer në vlera feudaliste. E shpërndan gjithë pasurinë e saj në 30 duar, paguan mediat, paguan shoqërinë civile, paguan ambasadorët, e mbyll dhe kopsit gjithçka dhe e ka kthyer në një autokraci sofistikuar dhe po largohet një treta popullatës, çfarë ndodhi me 2/3 kur të kenë mbaruar punë me ata që janë kundra. Gjithmonë do krijojnë armiq të rinj. Dhe për të patur, për ta shmangur këtë histori që mund përsëritet, rotacioni është shumë i rëndësishëm. Dhe rotacioni duhet vi dhe me kushtet e votuesit të majtë. Pra,
Dhe votuesi majt duhet vi dhe të vëri kushtet e ti në programin qeverisës apo administratues të së ardhmes. Po mbi të gjitha përzgjedhjet bashkiake, që është administratori qytetar i qytetit, është shumë e rëndësishme që njerëzit të zgjedhin modelin e frymarrjes së qytetit, jo modelin të marrjes frymës nga biznesi. Qartë. Besi edhe një pyetje të fundit, unë pyeta përfitore për optimizmin, por një pyetje që është drejtuar te zoti Berisha ka të bëjë me humbjen e mundshme që mbetet diçka e mundur në çdo garë. Po, po, në fjalë të sigurt janë vetëm taksat dhe vdekja e në kapitalizëm. Besi, duhet të ketë një reflektim të madh në rast se merret një rezultat negativ. Atë e përcakton statuti i Partisë Demokratike, pra nëse humben zgjedhjet lokale, ka një vot besim, nëse humben zgjedhjet e përgjithshme, nuk ka të drejtë rigarimi. Neni Basha. Pra nuk ka... Pra, doktor Berisha, nëse humbet zgjedhjet e përgjithshme, kurdo qofshin ato, nuk ka më të drejtë statutore për të rigaruar. Kaq strikt është bërë për ta bërë Partinë Demokratike një platformë reformimi dhe ringritje pas një humbje, le të themi hipotetike. Ndërkohë zgjedhjet lokale ka një vot besim që duhet të ndodhi. Dhe pa tjetër do ketë një reflektim për të vazhduar dhe shtuar lëvizjen. Ne jemi një trend që jemi nisur drejt destinacionit final të përmbysjes së kësaj qeverie. Pra që janë zgjedhjet e përgjithshme? Zgjedhjet lokale janë një stacion shumë i rëndësishëm që do marrin pasagjerët kryesor për të shkuar te destinacioni final. Qartë, Bezi, shumë faleminderit për bisedën. Shumë faleminderit juve. Mirë miq, që kemi rritur në fund e emisionit, ju falenderoj dhe juve për vëmendjen. Bashkë rikthehemi nesër si gjithnjë në 7:05.